Dike ora e provimit, kush një përgjigjes ja kalzoj ke këti trimit. Kret qërshi veç për veti, veç mus ma rashi shkreti. O maturan, krejte marishi not kaluse, veç mu nish matroske. Veç mu nish matroske, veç mu nish matroske. O maturan, rot ju unen gila, ishola flenin ker me thera. Ishola theni komën, jopshiv dreqin anën.